Sfe dëmë blashka, jem duke shirë, une këm po plan më martu, jo me të, po me një më dërcoj. Gëllë. Gëllë, minë gëllë. Ha. Ajo edhe e ri edhe gjuna, që e mashtruat, se i e ta është në një të nga notë. Oke. Ha. Që gjithë ti ki me ndalu ma të mu mashtru? Ma shumë përse ta e gëllë. Se e për gjelë po e një. Që ka kamera, atë më kry. Nërmal që u përë. Qërë dhe ajo atje. Ani që në qa pletë. O pashë a zotë me të valzu drejtë. E ka pas motra e një shoqës, Jona, emnin, Jona. Me ta marrë? E më patë, po valojnë, motra e Vjerolbës, Jona, kur këna kënë vojës. Okej. E më patë pëllqy shumë emri. Nëse dhe e u kënë gotë shumë e mirë, po kësho Jona më patë pëllqy emri. Jona. Shumë emri, okej. Thash, Jona gosë. Hajtë li. E, du të bëndejt me njerë së në që shumë e pra për fërumë është. Qukë, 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 Es me nesh, me nesh, kurk, me nesh, maj, me nesh. Kry ma s'far punës, s'pëm lem. Ava kur? E, jesh shumë e mirë, kur dollëm jashtë. Mera, Lues. Irdën, Chris. Se me ma bashkë Allah që ka që bota me këmëtu me ju nën. Edhe u kry, Ardi. E, ma, vish pa? U kry, Ardi. Ha? U kry. Po ashtu të ja taksh? Ja, ja, u pëta e mua betë, ta shi i kërë se thashtu. Po si kam kopi ngrehi. Okej. Se bërdi. E. Se kena me bo debote, të nësishme së pashtë. Qëko ban debote ti? Moj shehide! Ske qa ban tjetër. Moj shehide!